po presin për bal deres e shtëpisë shëndetit në Podujev, por këta qytetar nuk po i marin shërbimet e tyre shëndetsore, pasi punëtorët shëndetsor ndodhe në oborin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare për të protestuar rreth incidentit të fundit që ndodhi në qendrën emergjente ku sulmua fizikisht mjeku i kësaj qendre me inicialet A.B. Rreth pak nëjësis me situatën na foli kryetarja sindikatës o punëtorëve shëndetsor në Podujev, Shqipe Ramadani. Me ke qarët ma dhe them që dhe pas një kohë shumë shkurt, na dash prap grumbullojmë dhe të protestojmë, sepse është sulmuar fizikisht një kolegi jo në emergjensës. Kjo nuk është sot e arsyeshme në ditë tila, bëjmë protest, se po sulmuar fizikisht një punëtori cili jep shërbim 12 orë pa ndërprerje pacientëve. Por e keqja që ndronë në faktin që nuk po merren mjaftueshëm të gjitha instancat për me bëti shka një zgurimat plot për punëtorit tonë. Për ndryshe, punëtorit nuk mundet të vinë në puni si gort, të bëj shërbimet ashtu si duhet, me presionin asoj se gjithdo moment nga kush posulmohet. Ramadani tha se nuk ka pasur reagimet të mjaftueshme nga institucionet dhe se nëse vazhdohet me një gjendje të tillë, si pasaj punëtorit shëndetsor do të vazhdojnë edhe me greva. Tham të drejtën deri më tani përveç menaxhimentit të shtëpisë shëndetit në Podujev, i cili ka dhënë një reagim publik, deri më tani ende jo, edhe nëse sindikati që po reagojmë fuqishëm, duke bërë lutje, apel njëkohësisht që të ndërmerren hapa në këtë drejtim. Përndryshe, të gjithë punëtorët shëndetësor janë mjaft të indinjuar dhe planifikojnë që të bëjnë greva më gjata dhe të bojkotojnë punën, sepse nuk kanë siguri në punë. Kujtojmë se sulmi ndaj mjekëve në Podujev po përsëritet për herë të dytë brenda këtyre dy javëve.